passar nos occhio do Rulli. Capenalti, capenalti. Dhe mundësi për të mbyllur për fundimisht logaritë e kësa të shkohet Melni me kartonin e verdhë. Jashtë kuadratit Kuadrativa nuk 22 që këtet me shpejtësi në pozicion dhe janë aspostot në qëndër Bonekovic për virin këtë pozicion ishi regut në shtyrë dhe dy të Dona Thani. Ma bëmë në kontrol shton virin vetën të mi gjatë për Izair Eminin. Eminin e merë me gjokë shtyrë në zonë. Eminin kjo goditje por fundon jashtë. Me vrum brazilian do ditja qendrore. Trashi Virungueta ujë ndeshje veçantë për Amani. Sol Rivarin Birun Gueta dhe kom një herë drejt Dona Sami. Yeah.
Ferraj me birin jetës e Sin Hakaj dhe Elbituat. Jean Carioca, Fon Jefferson, Irish Birungeta, 20 veçari, po sot vetë në qëndër, me një herë të skuadre Torpedo, se kjo e prapa Big Page, e së të shtarë është Page, Nur Karim Bos, e këtë në momentin e parë, Birungeta, Jean Carioca. Këtë Birungeta, Carioca, e një dhe Birungeta, u dhejto mjafin e kraun tjetër për të Page në zonë, Birungeta shmang, do shtajnë e ti Si Birungeta Karioka Movic Të në zonda Gornica Birungeta Ndallë njak mirë Vëndë shërdej në ground tjetër Dhe shpet tek e i pasim Po